Shëndetë gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht te titujt. Modi keq ka pushtuar të gjithë territorin e vendit para ditën e kësaj të diele. Rreshjet e shiut me intensitet ulët dhe debora janë prezente në pjesën më të madhe të territorit. Pasdite pritet moti kthjellët, ndërsa nuk raportohen probleme. Pas 4 mbledhjesh të dështuara, Komisioni i Morit Shëndetësisë rimblidhet të martën, palët duke se kanë gjetur dakordsim për të kthyer në tryez pas bojkotit që PS-ja i bëri me argumentin sekretarja Alma Vokshi e ka kthyer në komision partiak. Prokuroria e Tiranës ka zgjeruar hetimet për ndërtimet pa leje në periferi të kryeqytetit. Pas sekuestrës të 7 vilave një muaj më parë, një tjetër ka rezultuar se është ndërtuar pa leje dhe me dokumente false dhe është vënë në sekuestro. Për 7 vilat e para, 10 persona janë marrë të pandehur. Një çift me turist nga Brazili po qëndrojnë në qytetin verilindor të Kukësit dhe shprehen të befasuar nga jo çfarë panë dhe përjetuan në Kukës. Për Report TV, ata tregojnë mbresat, ndërsa thonë se janë surprizuar nga Shqipëria dhe Shqiptarë. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, ka udhëtuar për në SBA për të përfaqësuar Kosovën në seancën e nesërme të Këshillit të Sigurimit, ku pritet të përballet me homologun Vučić. Osmani pritet të kërkojë drejtësi për krimet serbe në Kosovë. Një El Clasico për t'i vendosur qershin mbi tort, kështu e përshkoi Ancelotti supersfidën me Barcelonën që luhesonte në orën 21. Katalanësit duan të hakmerren ndaj eliminimit në Champions, ndërsa Reali mund të hipotekoj titullin. Një nga 4 tituj që sugjeron për lexuesin rubrika në librari në Report TV është romani Suela Armatës, Shitësia e ëmbëlsirave. Bazuar në histori të vërtet, libri sjell përpjekjet e një vajze për të mbijetuar një shoqërie patriarkale.